هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. فلندرم الله عز وجل صلوات السلام تدرغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلي ستي شوكوت تي ذا جثتا بسمتار تسلتن ديكن dhe do të ndjekin rrugën e ti deri në ditën e fundit. Pas falëndrimit Allahut Azza wa Jall, falëndrojmë edhe Hoxhën e nderuar Dhulqarnejn Ramadanin, i cili na ka bë ftesë që ne sot të jemi në mesin e juj. Lusim Allahun Azza wa Jall që Hoxhës e nderuar t'ja lehtëson rrugën apo udhtimin për në umre që kanë bën jetë. Ne me lenë Allahut Azza wa Jall do të mundohemi të flasim disa fjalë rreth edukatës së diturisë dhe të punuarit apo respekti ndaj dietarëve. Duke pas parasysh se Allahu Azza wa Jall ajetet e para që na ka zbrit të Kur'anit famlar janë rreth diturisë. Allahu Azza wa Jall ka thënë lexo në emrin e Zotit tonë i cili të krijoi. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vezër na ka treguar shumë hadithe për dietarët dhe vlerën e diturisë. Po ashtu Allahu azza wa jall ka kërkuar nga ne që të dim, ka thënë fa'lam annahu la ilaha illa Allah, dija se nuk ka të adhuruar tjetër me merit pos Allahut. Pra, prej besimtarit, prej muslimanit kërkohet që të din, nëse nuk din, nuk din se çka me adhuru, shkon edhe i bën shirk Allahut Azza wa Jall, i bën ortak Allahut Azza wa Jall, namazin që e ka fal, haxhin që e ka kry, kurbanin që e ka bër, i bën shirk Allahut Azza wa Jall, edhe nuk ja pranon Allahu Azza wa Jall punën ati. Pra, kërkohet nga besimtari, nga muslimani që të din, nëse nuk din, nuk din se çka me adhuru dhe nuk din se si të adhuron Allahun Azza wa Jall. Pra, dituria është ajo e cila neve na ndrit rrugën, na tregon rrugën e drejtë, rruga që na çon te Allahu Azza wa Jall. Andaj ne do ta përmendim një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin na transmeton Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhuma. Thot se kam dëgju pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam duke thënë: inna allaha la yakhbidu al-ilmu intiza'an yantazi'u min al-ibad. Allahu azza wa jall nuk e largon diturin nga njerëzit përveç se ndërmjet vdekjes së dietarëve. Derisa dietarët vdesin, kur të vdesin dietarët, mesin njerëzit jahila, të cilët kanë me dhënë fetva, të cilët kanë me udhëheqë këtë dinë, kanë me hum vetën e vetë edhe kanë me hum të tjerët.
Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vezër para 1400 viteve po na tregon kët. Dhe me kët hadith e kuptojmë se çfarë vlere ka dituria, dituria fetare. Qëllimi këtu në hadith është për dituri fetare. Nuk po flasim për dituri të tjera. Mirë, po qëllimi këtu është dituria fetare që është prej Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse kjo dituri ta tregon ty rrugën se si më adhuru Allahun azza wa jall. Ta tregon mënyrën, metodën më të mirë që ta afron te Allahu azza wa jall. Ndoshta nuk ka nevojë shumë me punu, mirë po me çat pak dituri nga Kur'ani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemë arrit shumë grada të larta te Allahu azza wa jall. Me pak dituri, ndoshta, mirë po nëse është prej Kur'anit dhe Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të arrinë shumë. Edhe pse ke punu pak, edhe pse ke pas pak dituri, mirë po që ajo me qenë e sigurt. Pra, hadithi na nxit që të mësojmë fenë Allahut azza wa jall. Po ashtu përfitojmë nga hadithi se dietart kanë vlerë te Allahu azza wa jall. Nuk janë si fe tjera të cilët i kanë mbyt dietarët e vetë. Mirë po kjo fe, në këtë fe, kanë dietarët vlerë të Allahu Azza wa Jall. Jo vetëm të Allahu Azza wa Jall, mirë po edhe tek njerëzit, Allahu i kanë nderu një dietarët. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall edhe janë ngrit gradën dietarëve në gjennet. Ka thënë, jërfa'i Allahu alladhina amenu minkum alladhina utul ilme darajat, Allahu kam janë ngrit gradën atyre të cilët, shkallët kam janë ngrit në gjennet, të cilët kam besu dhe të cilët kam pas dituri. Pra, në këtë din, në fejnë Allahu të azza wa jall, dietarët dhe zër besimtarë kanë vlerë të Allahu azza wa jall. Po ashtu Allahu azza wa jall, ka thënë se dietarë kanë me dëshmu, shahid Allahu ennehu la ilaha illa hua wal melaiketu wa ulul ilm. Allahu dëshmon, e po ashtu engjëjt edhe dietarë dëshmojnë. Pra, i ka afru dietart me engjit krijesat më dashurat Allahut azza wa jall. Krijesat që nuk i bëjnë mëkat Allahut azza wa jall. Për këtë arsye, dietart kanë vlerë te Allahu azza wa jall. Po ashtu vëllezër besimtar, dietart ja kanë më së tepërmi frikën Allahut azza wa jall. Dietart, kur të thojmë dietart, e kena qëllimin për dietart të cilët kapën për Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata të cilët mundohen me praktiku dinin Allahut ashtu sikur që ka zbrit, e jo për qëllime të ndryshme të dynjas, jo për qëllime të posteve të ndryshme, mirë po qëllimi është dietar të cilët ja kanë frikën Allahut. Për këtë Allahu azza wa jall thot, innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama, vërtet më së tepërmi që ja kanë frikën Allahut janë dietarët. Për këtë vëllezër besimtar, shohim kur të pyesim dietarët mendojnë, nuk japin fetva më një herë, nuk japin fetva prej havas më një herë, bën apo nuk bën. Mendon, e studion çështjen mirë, pastaj e nxjerr fetvan. E jo sikur disa prej njerëzve nuk bën, s'prish punë, bën, s'ka lidhje, kjo çështje e dynjas. Jo, dietari vërtet, dietari sinqert, është ai cili mendon mirë, pastaj e jep fetvan. Po ashtu vëzër besimtar, dietart janë ata njerëz të cilët e çojnë njerin në rrugën e drejtë, ja tregojnë rrugën e drejtë njeriu për me arrit të knaqësia Allahut azza wa jall, për me arrit xhenetin Allahut azza wa jall. Po ashtu vëzër besimtar, dietart janë ata të cilët ja tregojnë rrugën njerëzve për me gjetë rrugën e Allahut azza wa jall, për me gjetë rrugën që çon në xhenetin e Allahut azza wa jall, duke ju larguar risive në fenë e Allahut, sepse feja e Allahut nuk ka nevojë për risi, sepse feja e Allahut azza wa jall është e plotësuar dhe nuk ka nevojë për t'u plotësuar më. Po ashtu vëzër besimtar, nëse i kthehemi selefit, dietarëve të parë ton, do të shohim se sa i kanë respektuar dhe sa i kanë nderu dietarët, ku jemi ne, sa i respektojmë ne hoxhallarët tonë, ata janë dietarë të vendit tonë. Na nuk po them se janë në gradën e Ebu Hanifës, nuk po them se janë në gradën e Imam Buhariut,
nuk po them janë gradën e Imam Kurtubiut, mirë po ata janë dietarë të vendit tonë. Nuk kemi njerëz më dishëm domethënë se ata. Andaj duhet t'i respektojmë, duhet t'i dojmë dhe mos t'i bëjmë zullum atyre. Për këtë vezër besimtar, Ahmed ibn Hanbeli ka thënë, ai njeri i cili nuk ka domethënë, njerëzit janë të gjallë me hoxhallart e tyre, me dietarët e tyre. Nëse shkojnë hoxhallart, domethënë s'ka jetë. Ndoshta dikush mundet me thonë, po çka ka lidhje domethënë jeta jon me jetën e hoxhallarëve? Hoxhallart, dietarët ta tregojnë rrugën e drejtë që çon te xheneti Allahut Azza wa Jall. Imam Ahmed ibn Hanbeli rahimahullah ka bë dua shumë për Imam Shafiun. Imam Ahmed ibn Hanbeli e ka lut Allahun Azza wa Jall shumë për Imam Shafiun rahimahullah. Po ashtu, kur e ka pa djali vet Abdullahu tha, o baba jem, tha po shoh se shumë po bëjsh dua për Imam Shafiun rahimahullah. Tha, ja bunej, kane ke shemsi li dunja, o djali jem, o biri jem, Imam Shafiu ka qenë si kurse didhi për dynjan. A bon dynjaja pa djedh? Jo. Edhe Imam Shafiu ne ka konsideru kështu. Ka thënë edhe sikur shëndeti për trupin Imam Shafiu rahimehullah ka qenë. Edhe këtu vëllezër besimtar, mësojmë shumë sime, e shohim se hoxha ndaj hoxhës modest. Hoxha ndaj hoxhës modest, pe respekton, pe don. Po ashtu, ka qenë njëni i cili quhet El Huseini rahimehullah, njëni prej dietarëve, ka thënë nëse e përmendin Imam Ahmed ibn Hanbelin se ka prej njerëzve të tillë të cilët e përmendin për të keq, ka thënë shembulli atyre është sikur se është disa njerëz të cilët shkojnë me një kodër që quhet Ebi Kubejs në Mekka atje, e dëshirojnë me prish atë, me shkatru atë kodër me nalle, me nallane, me këpuca me shkatru. A prishet kodra me këpuca, nuk prishet. Po ashtu edhe për vlerën e Ahmed ibn Hanbelit, rahimehullah, ka thënë kështu. Po ashtu disa të tjerë kanë thënë se kemi bo dua, edhe i ka tregu, ka thënë, o Ebu Zura, kom bo dua gjdo ditë për ty të Allahu Azza wa Jall. Pra, kështu duhet t'i respektojmë, duhet t'i respektojmë dietarë tonë. Po ashtu dhe sër besimtarë, tregohet për Muhammed ibn Muslim, rahimehullah, i cili thot, nuk më ka hik as një dit duaja, që kom bo dua për Ebu Zurën, rahimehullah, për vetë se një dit më ka hik, vetëm një dit më ka hik lutja që e kom lutë Allahun Azza wa Jall për ta. Pse? Ka haru, do me thonë, ka ndëgju diçka duke falë namaz, edhe ka haru, ja ka përzi ato, do me thonë, që ka dasht me bo dua për Ebu Zurën, rahimehullah. Njerëzit kanë nevoj për dietartë më te për se gjdo sen. Njerëzit kanë nevoj për dietarë më te për se gjdo sen. Po t'ju këshim këthy dietarëve dhe hoxalarve tonë, vallahi sot probleme nuk ishim e pas. T'i këshim dëgju këshidhat e hoxalarve, dietarëve tonë, vallahi sot probleme ndoshta këshim e pas më pak. E dim që është e natyrshme që njerëz pa probleme nuk ka, mirë po problemet ishin paksu. Hajnia ish paksu, droga ish paksu, zinaja ish paksu, kamata ish paksu, respekti do me thënë ish tu. Pse? Se ndëgjon hoxhën për me respektu babën e vetë. Se respekton hoxhën për me respektu mësusin e vetë. Mirë po qohët edhe e rrenë, qohët edhe i sjedhë mësusit. Mirë, po t'i kishim dëgju këto këshidhat nga hoxhallart dhe t'i kishim punu me këto, vallahi kishim e pas më mirë. Për këtë, Ahmed ibn Hanbeli rahimehullah ka thënë se njerëzit janë më të nevojshëm për diturin se sa për hajen edhe pijen. Shumë një fjalë e logjikshme. Sa njerëz kemi sot që as një kafshat buke nuk e qëtë ngojë. Po të kishte me majtë buka ato, vallahi a kishte me vdek. Mirë po i vdesin zemrat se nuk ka dituri. Kemi njerëz të cilët nuk han tan ditën buk. Ndoshta nuk han ka 2 apo 3 ditë. Buk vetëm e vetëm mu dopsu.
Vetëm e vetëm e këqyr shëndetin e vetë, se mjeku i ka thënë duhet më ju largu. Mirë po asë një mjek nuk thëtë duhet më ju largu diturisë. Mirë po duhet të ushqim shpirtin tonë, të ushqim zemrën tonë me dituri. Pra edhe Ahmed ibn Hanbeli ka thënë që njerëzit kanë nevoj më tepër për ushqim, për dituri, se sa për haje edhe për pije. Kemi njerëz që vallahi ndoshta 2-3 gota uj pinë, ta nditën, nuk i pihet, nuk ka mundësi, nuk hanë, nuk pin as lëngjë, as ato, as to. Mirë po për dituri ka nevoj shumë. Për këtë vezër besimtar, Imam Shafiu rahimehullah ka thënë, mos qëndra, mos jeto me një vend ku nuk ka dietar, ku nuk ka dietar. Pse? Se duhet me shku me pyt. Duhet me shku me pyt dietarin se çka po thot për çet meselë. Jo unë çka du me bë. Se ti je robi Allahut, e Allahu ka qiu pejgamber, e ka qiu Allahu azza wa jall pejgamber, ja ka sqaru halalin edhe haramin. Mas pejgamberve kanë me dietar. Andaj duhet me shku mu interesu, sikur që shë interesohemi për ndërtimin e shtëpije, me pyt inxinjerin se sa hekër duhet për një stup, sa blok duhet, sa cimen duhet, po ashtu edhe për jetën tane, për më ukon jetë ajot më e lumtur, më mirë, me pyt të hoxhën. Po ashtu ka thënë Imam Shafiu rahimahullah, mos qëndro me një vend ku nuk ka dietar, as mos qëndro me një vend ku nuk ka mjek. Pse? Se ti kime smu vetën tonë, kime mbyt vetën tonë, e kime dhonë përgjëci i para Allahut as zëvëgjel. Pra, kur të sëmuhësh, shkojsh të mjeku, edhe i merë ato këshidhat që ti jep mjeku për mu shëru. Po ashtu edhe dietari, ti jep këshidhat e duhura për me fitu gjenetin Allahut, për me fitu knatësin Allahut as zëvëgjel. Po ashtu dhe zërbesimtar. Nëse humbim dietart, hoxalart, nëse humbim dietart, hoxalart, kam ushtu gjehli, kam ushtu ignoranca. Andaj, ne si besimtar të Allahut, duhet të bëjmë qmos që me da dalë nxansa ton, me da dalë thëmit ton hoxalar, me që njerës të cilët e njohin fejnë Allahut azze vë gjellë, me bo qmos për me da dalë djemë të hafëza, për me nadal djemë të hoxalar, që me përparu këtë din edhe më shumë, me përparu këtë din edhe më shumë, mi bojë izmet këti dinit, se nëse nuk kontribuem këtë qështje, vallahi kanë me humë, kena me humë shumë, ka mu përhap ignoranca, pastaj dalin njerëzit në për Facebooka, kjo haram, ajo haram, kjo halal, ajo halal, edhe ja fut kotë. Nuk ka kur një farë baze, se dietari, thamë edhe më herët, e merë edhe u studion njerë qështjen. A është e dobishme, apo nuk është e dobishme? A mundet me pas efekte ansore, apo nuk mundet me pas efekte ansore? Pra, duhet t'i shikojmë, duhet t'i shikojmë mirë. Edhe duhet të kontribojmë për mi mësu, do me thonë, nxansa tonë, apo për me nxerë hoxalar të ri. Po ashtu dhe zërbesimtarë, është e ndaluar që me i bo, me i pengu hoxalart. Me i bo zullum, si kur dikush mu qu me re filan hoxën, nuk bën. Ani pse ka keq, ka gabu, mirë po nuk bën. Nuk bën me i bo zullum. Për këtë kanë thënë dietart në dy çështje, sepse islami në ndalon, në përgjësi. Në përgjësi njerëzve me i bo zullum në ndalon. E në veçanti, çështja e diturisë, se ka dituri duhet me respektu, duhet me dasht hoxhën, pra, sepse Allahu Azza wa Jalla ka ngrit vlerën ati, Allahu Azza wa Jalla ja ka ngrit vlerën, edhe ne duhet me respektu, me qunë vend, urdhrin e Allahut Azza wa Jalla. Po ashtu duhet që t'i largohemi fetfave, apo duhet që t'i largohemi aty me njerëzve të cilët japin fetfa, si mas hamendjes e tyre, si mas qefit e tyre, pse se humbin vetën e vetë, po ashtë edhe humbin edhe të tjertë. Vallahi sot për ndëgjojmë shumë prej njerësve të cilët i kanë falë 5 vakët namaz, edhe kanë dëgju një hoqë atje në internet, se vallahi 3 vakët e qenë kanë.
Dhe me thënë, kjo hoxhe ka humbë vetën e vetë, po plus tash po mundohet edhe gjematin me humbë. E gjematit i konvenon kjo. Mirë po kur dalin para madhrisë Allahut Azza wa Jall, i bje pishmanit sa është i madhë. Mirë po atëherë bëhet vonë. Pra, dajmen dietar ehlu sunnetit kanë thënë se namazi është 5 vakte. Jo 3 vakte si kur qysh i kanë dëgju disa dietar, a bon me i falë 3 vakte, a bon me i falë 5 vakte. A bon me i falë sunnetet, apo bon me i lanë sunnetet. Jo, vallahi duhet me ndjek sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe mos me lanë, sepse sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është për ne, e jo për ata të cilët kanë vdek. Po ashtu dhe zër besimtar. Nëse besimtari, apo nëse hoxha nuk din, mirë është me thënë do njëherë nuk di. Mirë është me thënë nuk di. Pse? Sepse dietarë të mdhej, hoxha i hoxalarve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë nuk di. E kanë pyt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ju biladin shërë. Ka thënë cilë prej qytete, prej vendeve është me i keqë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, la edri, nuk di. Ta pys Gjibrilin alaihi wasallam. E ka pys Gjibrilin alaihi wasallam, dhe Gjibrilin alaihi wasallam ka thënë, nuk di. Ta pys Allahun azza wa jall. E ka pys Allahun azza wa jall, tha tregjet, vendet më të këqija janë tregjet. Pse? Sepse aty shtohet rana, shtohet mashtrimi, shtohet tradhtia kështu me radhë. Pra, kemi qëllimin për ata tregtarë të ndershëm që janë, sepse edhe tregtia ka vlerën e vet. Ka hadithe që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka fol për tregtarët, mirë po për ata tregtarë të ndershëm e jo për ata që mashtrojnë. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si pejgamberi Allahut miniherë nuk e ka dhënë përgjigjen. Kemi shumë raste në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku është pyet, ka ardhur një njeri ka thënë me të sa'ja Rasulullah, ka thënë kur është kiameti ja Rasulullah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bë që sa spendëjon po fol, nuk po ndërpret muhabetin që e kishte fillu. Disa njerëz thanë dëgjoj po nuk i pëlqej pejgamberit alaihi wasallam, masanej kur i erdhi gjevapi tha, ku është pyetësi? Tha ha ena ja Rasulullah, tha që unë jam ja Rasulullah, tha qka ke pregaditi për ditën e kiametit, qka ke pregaditi për kiamet? Do me thëmë nuk e ka dhënë pejgamberi a.s. përgjigjen mi njëherë. Mirë po të këne, mendojnë se është turp nëse nuk përgjigjet. Jo vallahi, më mirë është me thëmë nuk di, ose prit ta shikoj një në libra, apo të shikoj disa hoxalarë se qfarë kanë thëmë për këtë mesele, për këtë qëshje, pastaj ta tregoj unë, më mirë është kjo, se me thonë, mi dhonë fetfa, i mi hum njerëzit, mi qunë devijim. Po ashtu dhe zërë besimtar, Allahu Azza wa Jall, e ka kërku prej nesh, që ti pysim njerëz të dishën, jo mi pyti njerantët, jo mi pyti gjahilat, Allahu Azza wa Jall për thotë, fes elu ehle dhikri, in kuntum la ta'lemun, pyti një ata që dinë, për atë që nuk din. Kështë e shku njënit e hoxha. Tha hoxhë, tha gjdo sen është e registrume në Koran, tha po gjdo sen është e registrume në Koran, gjdo sen ka do me thënë në Koran. Tha mirë be hoxhë, tha për 100 buk, sa tha smith duhet, tha të regoj nesër. Ka shku e ka pyt furajin, edhe i ka të regu, ka thënë ka që thasë. Tha, o hoqë, tha, ku e dite? Tha, kom shku e kom pyte ekspertin. E Allah, tha, pse? Tha, pa Allahu Azze ve Gjell ka thënë, pyte një ekspertet, pyte një ata që din, për ata që nuk din. Unë se kom dit këta, kom shku e kom pyte njerin e adekuat që është ekspertin e asaj lemije, e më ka tregu edhe unë të kom tregu. Do me thënë, Allahu Azze ve Gjell po na drejton tek ekspertet me shku me pyte. Jo me shku me pyte dikon, që rrinë për podruma me pyt se si bot operacioni zorës qorë. Duhet me shku të mjeku, të eksperti me pyt. Jo të stomatologu me shku me pyt. Se dha e është doktor mirë, po ki me shku të eksperti që është për qatë lëmin e vetë. Pra, kërkusi dituris apo hoxha dietari, mirë është që mos me dhënë fetfa me një herë.
kemi shumë raste, edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po edhe në kohën e sahabeve, tabiinve, të cilët janë pyetur dhe nuk kanë dhënë fetva. Tregohet se një njeri e kishte pyetur Ibn Omerin radiallahu anhu për një mesele, edhe e kanë dëgju, edhe e lëvizi kokën e ti, dhe njerëzit mendun se nuk e kanë dëgju. Tha, o Ibn Omer, Allahu të më shiroft, a nuk e ndëgjove shka të kemi pyet? Tha, po, e kom dëgju, po këqyri qysh me të dhënë fetfan? Për këqyri do me thënë qysh me të dhënë fetfan? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhezër, ka arë një njeri, tha, ja Rasulallah, cila është puna më e mirë? E ka pa pejgamberi alaihi wasallam, e ka pa personalitetin e ti, e ka lexu, se ka qenë edhe psikolog, e ka lexu, në pamje e ka lexu, ka thënë me falë namazin kohën e vetë. Pse se i ka pa punë të tjera, ndoshta i ka mirë. Ka ardhë, ka thënë, ja Rasulullah, cila është puna më e mirë? Tha me respektu babën edhe nanën. Me thënë, për ty, punë më të mirë nuk ka se me ndëgju babën edhe nanën. Me respektu pse? Se ti pi hinë hakë. Ti nuk pja blenë barnët babës nanës. Ti pëthu se une nuk e kam obligim. Mirë, kusht ka rritë ty? Kusht është kujdes për ty? Kusht i ka blenë barnët ty? Kusht ka shkollu ty? Kusht ka martu ty? Kusht ka qënë spital që je bo operacion? Kusht ka kajtë për ty? Me thënë, nuk bën një hum këto. E kështu që, edhe pejgamberi a.s. ja ka dhënë fetfan e duhur. E ka pa personin, ka thënë për ty është namazin kohën e duhur. Për ty është respekti ndaj prindërve kështu me radhë. Po ashtu, kishte ardhë njonit e Kasim ibn Muhammed, rahimehullah, dhe kishte pyet diçka. Dhe ai njeri nuk ja dha fetfan. Tha, hej, tha mu njerëzit më kanë qutë e ty. Më kanë qutë e ty, ty me të pyet, ty po më thu nuk po di. Tha, o burë, tha mëse këqyrë që e kom mjekrën e madhe, mëse këqyrë që e kom gjëmatë shumë, po nuk po di. Nuk është puna, do me thënë, e ka mjekrën e madhe dhe din. Nuk o puna, i ka pantollat e shkurta dhe din. Nuk o puna, është hafëz i Kuranit dhe din. Dietarët e mdhejnë, jënë kënë hafëzat e Kuranit. Dietarët e mdhejnë, jënë kënë hafëzat e Sahih Buharit dhe Muslimit, mirë po kur nuk kanë ditë, kanë thënë nuk di. Edhe nuk është turpë me thënë që nuk di. Mirë po tek ne, për fat të keqë, për fat të keqë, është në nënçmim. Nëse thot, a, e zuna hoxën ngusht, nuk e ke zonë hoxën ngusht, mirë po hoxëa ka të regu sinceritetin e vetë që nuk di. Edhe ka të regu gjysën e diturisë, për këtë djetarë ka thënë nisful ilmi la e dri, gjysë e diturisë është nuk di. Për këtë ka thënë tani, njani që ka qenë me gjlisë aty, ka thënë ndjeke këtë hoxë, ka thënë se është i sinqertë, është i mirë ndjeke këtë. Po ashtu ka thënë, i njëti hoxë ka thënë, vallahi, më mirë është për mu, më letë është për mu me më këpu gjuhën, se mi dhënë fetfa njerëzve pa dituri. Në me dhënë këqyre ku kanë shku, me këpu gjuhën më mirë, se mi dhënë njerëzve fetfa pa dituri. Tek ne, në Kosovë, thënë gjysë hoxë, dinin të aprishë, gjysë doktori, pacientin e qënë vërë. E kështu që, më mirë është unë të sot me të thënë ty nuk di, se nesër me dalë para madhrisë Allahut Azzavajel, me thënë një arabë, që ta e kom pytë, ka thënë kamata halal, që ta e kom pytë, ka thënë zinaja është halal, këtë e kom pytë, ka thënë kjo është lejot e kështu me radhë. Pra, duhet të kemi kujdes vëzër besimtar, që ta shohim edhe pre kujt e marim fetfan. Kishte ardhë, njonit e jubë, e se khtijani, e kishte pytë një njeri, me thënë për një meselë, për një qështje, tha, a nuk e kuptove qështjen pyqen, a nuk e kuptove, tha, po, tha e kuptove, mirë po mendoj se si të përgjigjem ty, si të përgjigjem. Kemi pas raste, të Sheikh Abdul Qadir Rahimahullah, Allah e pas mshiru djetarin, kanë ardhë për pyqje, për thotë zban, për thotë zban, prapja ndryshon, vetëm e thonë hoxha që bon, edhe më ka thonë filan hoxhe bon.
E qështu kemi edhe në ditët e sotshme vëllezër. Unë po tregoj para 20-25 viteve, do me thënë kjo. Para 25 viteve ka shku e ka pyt, hoqë, a bën kjo kështu e për thëtë jo. A bën kështu? Jo. A bën kështu në tjetër metod? Vëtëm e nxerë fetfan që më ka thënë filan hoqë, po edhe unë e ngraj pas taj. A njëri cilja ka frikën Allahut Azza wa Jall, aj e jep fetfan e duhur. Aj e jep fetfan e duhur dhe ja, sepse ja ka frikën Allahut Azza wa Jall. Tregohet për Hammadin rahimehullah, thuhet se njëri prej prisve kishte thirr, edhe i ka pyet, ka thënë, çka është fetfaja për këtë? Tha valla, tha, po mendoj, nuk di. Tha unë, e tha, po e pyes mendimi jot. Tha, kush jam unë me dhën mendim? Me thënë, unë e kërkushi nuk jam për me dhën mendim. Me dhe kush kanë qenë këta? Këta kanë qenë dietarë të mdhej, të cilët e kanë ditë vlerën e diturisë. Vlerën e diturisë, mirë po sot, një i ri i lexon 2-3 libra, edhe thot, vallahi, e zuna hoxhën ngushtë, e zuna hoxhën ngushtë, apo hoxha po frigohet, po tutët, vallahi, po tutët, se ka përgjegjësi për Allahut Azza wa Jall. Njonit e thash, unë jam i bindur se ti lexon më shumë se një hoxhë. Jam i bindur se lexon më shumë se një hoxhë. Mirë, po nuk kupton më shumë se një hoxhë. Se ka dallim vëllezër besimtar, leximi i xhamatliut edhe leximi i hoxhës. Hoxha i din domethën bazat e dinit. Mirë, po xhamatliu nuk i din. Xhamatliu mundet me lexu, çashtu e lexon edhe e merr e bën copy paste edhe mundohet me bë diçka, mirë po ka me bë ma tepër zullum, ma tepër ka me bë keq se çka me bë mirë. Ai thot, vallahi kam lexu, ti e ke lexu. Mirë, po ndoshta nuk është koha, ajo kohë për mu praktiku, do me thënë atë që e ke ledzu. Po ashtu, tregohet se është pyt, Imam Ahmedi, rahimehullah, thot, se dituria është depo. E, atë depo duhet me qelë, mirë po duhet qelësa me pasë. Do me thënë edhe pyetjet janë qelësat e depos, që e hapin atë depo për mu shpënda, do me thënë, a i thesar që është aty. Po ashtu, tregohet se Ahmedi, rahimehullah, Imam Ahmedi, ka qëndru në disa mesele me vitet të tëra. Nuk ka dhenë fetfa. Pse nuk ka dhenë fetfa? Sepse ka mendu, a është koha, do me thënë, e kësaj fetfaja, po nuk është. Mësë po bëj dam ma shumë, se që po bëj hajrë ma shumë. Andaj vëzit e mi. Edhe ne duhet i hapim sytë. Duhet t'i hapim syt, të adhurojmë Allahun Azza wa Jall ashtu si kur që shka kërku prej nesh. Duhet t'a kërkojmë diturin. Duhet t'a kërkojmë diturin. Mirë po diturin e Kur'anit dhe diturin e sunnetit. Dhe me thënë, të kapemi për Kur'anin fjallën Allahut Azza wa Jall dhe për sunnetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe më shkojmë majtas e djathtas e mi shiku, dhe me thënë, kush për ma jef fetfan më të mirë, atë për e pysë. Si njën i tha, hoqë i kom pytë edhe disa tjerë, po të pysë edhe ty, apo më pytë me më provoku, apo më pytë me i poshtru ata kolekte mi. Nëse po më pytë me më provoku, nuk përgjizna. Po nëse po më pytë edhe me i poshtru ata kolekte mi, nuk i poshtroj ata se janë hoxalartë e mi. Edhe mundët edhe me gabu. Për këtë arsye dhe zërë besimtar, pejgamberi alayhiselam ka thënë, nëse gabon dietari alimi, i ka, do me thënë, nëse që dhënë i ka dy sevape, po nëse gabon e ka një sevap. Do me thënë, a i mundet me pas një sevap, mirë po ti me pas gjuna të Allahu Azza wa Jall. E lusim Allahu Azza wa Jall që të na jep diturit të dobishëm, lusim Allahu Azza wa Jall që të na ruaj nga lajthitjet, lusim Allahu Azza wa Jall që përfundimi jonë të jetë përfundimi mirë, e kulu qauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimus salah.